Kjo sepse lugin gjithherë ka pas ndryshe, është përndar morali, morali e nderi është mësuar më shumë për fejen. Edhe sot kësa dite, mahnitesh me atë që sheh në mesin tonë. Në dita afër xhamisë tonë, këtu ku përkaloja, afër rrugës kryesore, dëgjoja një zëm që nga larg dëgjoj si tingull i muzike që nuk ka për më çudit prej të rive që lëshojnë muzikën tepër, për në dëgjua të tjerët, edhe e shof që një grua e ushtynte një karos, një fëmijës, bebës, e ushtynte, edhe duke ec, dëgjoha dhe më tepër, se fëmijë i saj që ishte në karos, ishte duke fletë, por nana kishte gjetë një mënyrë qetër të me qetsu fëmijën e vetë, dhe kishte lëshu pa Kur'an, edhe Kur'ani tingëllonte te veshi fëmijës, por edhe dikush përskej, muj ke me dëgju prej karrocës që ajo kalonte aty para. E këto janë tregime të bukura që burojnë nga njerëzit e bukur, pa marrë parasysh nëna a është e mbuluar apo jo, e burri a falet në xhami apo jo. Sepse, ta dini, kemi shumë motra tona që janë pa shamin, por vallahi kanë më shumë besim të madh dhe kryejnë namazin e shumë punë tjera sesa disa gra që janë të mbuluara. Po ashtu, kemë të shumë tjerë, vëllezërin tanë musliman, që në xhami i shef rrallë, po ta dini që rregullisht falen shpit veta, edhe shpesh i shef duke qajt në përqoshat dhomës prej frigës të madhnishmit Allahut fuqiplotë.